Në kuadrë të aktiviteteve kushtuar ditës botërore të familjes të rinj të qendrës rinore Atelje në Shkodër, organizuar në kujdesin e drejtorisë së shërbimeve sociale, strehimit dhe shëndetit publik të bashkisë Shkodër, në terracën e kësaj qendre, një koncert me disa prej këngëve më të bukura të repertorit shqiptar dhe atij botëror ndër vite. Koncerti të rinjve ishte finalizimi disa aktiviteteve zhvilluar nën motën me familjen për familjen. Të rinjt dhe të gjitha shtresa target me të cilat ne punojmë janë pjesë e rëndësishme e punës tonë, janë pjesë e rëndësishme e shërbimeve të cilat ne ofrojmë. Unë jam e lumtur që them që qendra rinore Atelje ka sjell një ndryshim shumë të madh për qytetin e Shkodrës. Tu të rinjt gjithnjë edhe më shumë po gjejnë një hapësin ku të shpalosin talentet e tyre, por edhe të bëhen pjesë e shërbimeve, e trajnimeve, e sesioneve informuese, e shërbimeve fuqizuese në mbështetje të tyre, të cilat ofrohen nga Bashkia Shkodër dhe organizatat partnere me të cilat ne kemi një bashkëpunim të ngushtë dhe kemi operuar gjatë gjithë këtyre viteve për ofrimin e shërbimeve sociale në territor. Koncertin kemi planifikuar tash një muaj e gjysë dhe kemi bërë prova për këtë koncert. Do dalë diçka e bukur besoj. Këtu kam marrë pjesë edhe si koncert maestro, do më thonë, të Tira Pianës edhe duke këndu. Ka emocione shumë të mdhaje, po ka edhe emocionet mija dhe emocionet qia. Unë e kam ma shumë emocionet mija dhe mundona mi komandu. Veç koncertit artistët të rinj sollin edhe disa punime të tyre në pikturë dhe vizatim përmes ekspozitës së shfaqur për të pranishmin, ndërsa pjesa arti të tyre ishte edhe një instalacion me fotografi kushtuar familjes.